Ose janë të edhit, po s'janë të dasht. Ose janë të edhit e s'po kanë qa me bo. Në atë kuptimin se po, s'po kanë qare, se qara. Librat po janë të nevojshme. Ashtu po. Për shkak se ajo që ka me ardhë në tarmën, mas 5 vjetë, 10 vjetë, 15 vjetë ka me konë një problem shumë i malë, si për shoqëni, si për shtetë. Disa lumtime i kemi bo në atleti me federa... falë. Disa lumtime që i kemi bo me fakultetet e kvalitës fizike, me profesorët e kvalitës fizike në përshkollën në ketë Kosovën, të e po të arsysh me numën pak të orëve që është për edukat fizike, se shumë përna sulmojnë, i keni 2 orë në edukat fizike, mi aftojnë. Kjo është ajo pikpohet e tjera. Një avë 2 orë, që unë e thëmë s'mi aftojnë pas është marë me thonë një koj, i kanë 2 orë të edukat fizike, kur rrallë është fatkecisht, ka shumë shkolla, ka shumë hasi që në edhe që të 2 orë se mojnë heqë. Nuk është se profesori, jo, nuk da me majt, ka arsye, s'po dhe në minë atë pjesë, po... Që ty nuk ta mundsojnë, e qartë. Ty me majt një orë. ku në qatë të lëmë tim, kënë majnë kënë Kosovën, ka ndalë që pim klasës të 5 dhe erin klasë 9, ka ndalë bi 25% dhe erin 30%, që në tarëmën, në fatë mas 10 vjetë, ose 15 vjetë, kanë me konë thujset pavët për punë. Arsyja është, ka shumë arsyje, po është mës aktivizimi në sporte, qëndrimi shumë në telefona, pjesa e qanë të trauma që realisht është e stengarkume, ku realisht një asë qanë të me majt një rritën, është e ranë një thmi ku është e lojna 7-8 vjeqarë, po 7-8 vjeqarë, e për pjetë, po. Ku Moskvit nuk i ka ende të shtëngum, nuk i ka ashtat, nuk i ka të shtëngum ose të forcum, ashtu si duhet, edhe momentin që që qonë të në shpin, atë nuk kemi qka me po mas 2-3 vjetet e jetëmi vetëm se kemi po së skoliozës në shpin, deformime të shtyllës korizore, edhe shumë probleme tjerën që në tarmën, na jemi të menu që të problem që ishme stopu që në tarmën së po, se na do të me mendu edhe në tarmën nëse që ajtë mi, fëmija mon që aqantë. A në tarmën ka me pas probleme, duke shiku se ona financiare edhe ona shëndetësare. Sa i du të me shku, dikon më trajtu, fizioterapeuti. Nuk ka me konë në gjendje me punu punën ndoshta ai që dënë, sepse deformimet, por pas deformimet, shtyllë, ka qëntat e rona, kanë dëmtime dhe tjera në organizëm, ose në qëndrimin telefon, aspektin e syza, ku i kje shumë, tani shumë thmi, kanë vetë se kanë vendosën syze. Ose, me pas aktivitet fizik, nuk në telefon, s'ki kome në telefon. Kjo ka qenë dhe një arsujo, po dalet e pjesa tjetër, ku në bashkëpunim, ku punim si arsimtar në kapsh qerë dhe let center, po, kena me folja për këtë pjesë. E kemi fillu, kemi bashkëpunim, kemi bërë një kurs në bazdite të fëmijëve për aktivitet fizik. Këto kanë qenë disa arsye që unë e mundu ata që ka, nërsa që unë e kumë përjetu në kur kam qenë i vogë që kumë lujt me shëqni, kumë dalë, jëmë të mundu sa do pa në kushte që shka në armë, jëmë mundu edhe fëmijëve që më ardhë sa do pak një orë, tri e njavë, ka një orë, me orë me bo aktivitet fizik, mi u largu telefonit, mi u largu stresit vetëm në lomë, ose vetëm banes. A dhe so herë, këmë hongër bërtim për babës, të du me të për hinë gjojën kalamë. Hoj, kalamë është, në jam barë që të i thyve... Aktivitet fizik të lu, edhe aktivitet fizik shpita një. Shpula. Pa që ta ishë në është mëllat Jo, pa shpula, pa shpula, a i gore, a i gore.